zbulohet fotografit e vajzës nga Librashdi e cila u bë pjesë e programit me fytyrë të fshehur. Në emisionin e fundit u bën dy hyrje të reja në program. Njëra ishte Ana Gjini, ndërsa tjetra u prezantua vetëm nga zëri. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi ju fsheh fytyrën, ajo realizoi një takim me Erionin, duke zbuluar detaje nga vetja, por jo identitetin. U tha se ditën e sotme, vajza do të bëhet pjesë e studios dhe do të zbulohet si duket, por ndjekësit nuk presin dot aq shumë. Në rrjet tashmë po qarkullojnë fotografitë e 21 vjeçares, e cila quhet Alexia Hoxha. Ajo është nga qyteti Librashdi dhe është bërë pjesë e formatit të dashurisë.